Jehonkon nga devalja shqiptare në Londër, në kryqytetin e botës, në mesin e komunitetit shqiptar në Britani të Madhe. Shqiptarët konsiderohen si komuniteti më i ri në këtë vend. Sipas statistikave zyrtare, numri i shtetasve shqiptar të pajisur me pasaportë britanike dhe lejë qëndrimi është 13415. Dhe bashkë me shqiptarët e Kosovës, numri total i tyre shkon në 41861 shqiptar me dokumenta të rregullta, të cilët jetojnë, punojnë dhe edukohen në mesin e qytetarëve të tjerë britanik. Lëvizja e shqiptarëve drejt Britanisë dhe e intelektualëve britanik në përgjithësi drejt Shqipërisë në qenë fillimin e shekullit të 19 dhe pasaj vjen në shekullin e 20, por ditë them që Britania është një ndër vendet e para ku ka pranuar marrëdhënie diplomatike me Shqipërinë dhe në vitet 20 ne këtu kemi patur një legat të hapur, të cilin e ka drejtuar një intelektual i shquar shqiptar, Mehmet Konica, i cili më vonë ka marrë dhe postin e ministrit jashtëm në qeverinë e Zogut. Pastaj ka vijuar me masën e shqiptarëve që u largu nga Shqipëria me ardhin e komunizmit në fuqi, pjesa disidente e shoqërisë shqiptare. Sot komuniteti shqiptar gjendet jo vetëm i integruar më së miri në shoqërinë britanike, por spikan dhe me arritjet dhe sukseset, të cilat nderojnë ata vetë por dhe kombit shqiptar. Janë disa prej tyre, disa prej shqiptarve të cilët na rrëfejnë për mbërritjen e tyre në këtë vend, angazhimet, sfidat, mallin dhe gjithçka shqiptare që gjendet në ta. Unë ndodhem prej 6 vjetësh, fillimisht kam ardhur për të ndjekur një program masteri pranë Universitetit të Oxfordit në fushën e të drejtës ndërkombëtare, penale, dhe më pas kam vazhduar studimet për doktoraturë. Uftimi im deri në Londër, ose më mirë deri në Angli, pasi Oxfordi ndodhet jashtë Londrës, është karakterizuar nga një dëshirë e madhe për, jo vetëm për të studiuar, por për të zgjeruar dijet e mia në fushën e të drejtës ndërkombëtare penale. Kam patur kënaqësinë e madhe të punoj për 6 vjetësh në gjykatën ndërkombëtare penale për krimet në ish Jugosllavi, që ndodhet në Hagë, dhe e frymzuar nga puna që kam bërë aty, mendova që të përfshihem më shumë në punën hulumtuese kërkimore mbi të drejtën ndërkombëtare penale. Tërë isha 16 vjeçare dhe faktikisht erdha vetëm për pushim veror, mirë po gjatë 2 muajve qëndrimit tim këtu në Londër, gjanat ndryshuan shumë në Kosovë, më thonë filluan këto turbulinat e luftës në Kroaci fillimisht, kështu që me marrëveshje me prindit vendosa me ndajt me vazhdu shkollimin në Londër. Sfidat kanë qenë të ndryshme prej ashtu mërzis për familjen, ajo ka qenë faktikisht pjesa më e madhe, derit inkuadrimi në kulturën e jetës në Londër. Fillimisht ashtu shkollimi, punësimi, gjuha, ambienti, më thonë, me mënyra ambientimit, më thonë, këto kanë qenë disa elementet ndryshme cilat për fillim kanë qenë sfiduese. Jam shpërngulur nga Shqipëria dhe më saktësisht nga Elbasani, ku jam lindur në moshën 13 vjeç, në 1997, në kohën e rrëmujave në Shqipëri. Bashkë me familjen shkuam në Greqi dhe prej 2009 jam 5 vjeç që jetoj këtu në Londër. Duke
pasur një pasaportë shqiptare, kjo më vështirëson me udhëtimet. Para 2000 vjetës, kur nuk mundeshim dot të udhëtoni me pasaporta biometrike në Europë, më duhesh vizë gjithmonë që duhet të udhëtoja, dhe me punën time në këtë moment mund të udhëtoj çdo javë ose çdo 10 ditë. Kam takuar gra shqiptare që kanë arritur në pozicione shumë të mira, në nivele të ndryshme, janë integruar në mënyrë të shkëlqyer në realitetin dhe shoqërinë britanike, dhe sigurisht më bën të ndihem krenare për të. Besoj që nuk ka fushë të jetës ku nuk kemi të paktën një përfaqësues shqiptar, një ambasador të shkëlqyer. Në art, besoj Rita Ora është tashmë elementi më i njohur, për të altë Adnan Jonuze që është në sport, po themi, dhe në shkencë kemi lektor në universitete të ndryshme britanike, pra një pedagog shqiptar që mëson fëmijët britanik. Përparimi personal i shqiptarëve, avancimi i tyre në të gjitha fushat e jetës, në disa çaste i ka bërë historike dhe mjaft domethënse arritjet e progresin e tyre përmbar kombin shqiptar. Profesioni im i avokates në fakt lidhet me punën që kam bërë në gjykatën ndërkombëtare penale për krimet në ish Jugosllavinë në Hag. Kam punuar në një çështje të rëndësishme, një çështje që prek shqiptarët. Kam punuar në çështjen Haradinaj, nga fillimi i procesit gjyqësor deri në përfundim, mbasi disa prej jush mund të dinë që kjo çështje është kthyer edhe për rigjykim dhe ka patur dy procese gjyqësore. Ka qenë një nder jashtëzakonshëm për mua të kontribuoja mbi një çështje shqiptare. Për të huajt ne jemi Shqipëria e vogël, e varfër, me probleme, shpesh herë e panjohur, por e pasur në vlera, virtyte dhe traditë. E ndjej akoma më shumë krenarinë për Shqipërinë kur udhëtoj. Kur shkoj në Egjipt dhe them që jam nga Shqipëria, qytetarët flasin gjithmonë për Muhammed Ali Pasha-n e Egjiptit, që ishte shqiptar. Kur shkojmë në Turqi, gjithë flasin për fjalët më të mira për Skënderbeun, edhe pse luftoi kundra tyre, por e mirë njohin si një udhëheqës edhe një trim, sidomos nga anën militare. Në çdo vend të botës, kur them që jam shqiptare nga i njëjti vend që është dhe Nën Tereza, dhe kjo më bën shumë krenare, e vërteta është që shumica e njerëzve nuk njohin që Nën Tereza ishte shqiptare, sepse është, sidomos emri që ajo është mirë njohur është Nën Tereza e Kalkutës, kështu që është një gjërat më të para që mundohem t'i them, që të dinë që kemi njerëz të mirë njohur, edhe sidomos kaq bamirës. Përshkruar Shqipërinë që është një nga ndër vendet më të bukura në botë në aspektin e natyrës. Çdo gjë që ka bërë në anën e natyrës, domethënë është vend i bukur, vend fantastik, edhe ju tregoj edhe fotografi se kam edhe projekte në Shqipëri, posaçërisht në jugun e Shqipërisë ku është një natyrë e hatashme. Në aspektin social i prezentoj dy shtetet ose shqiptarin përgjithësi si njerëz shumë dashur, shumë shoqërues. Shpesher kur takoj shumë shqiptar, janë individ shumë kurajoz, individ të zgjuar, me tendencën dhe dëshirën e mirë për të përparuar. Megjithatë, tek ne mungon pak sensi i komunitetit, domethënë asaj zërit të përgjithshëm, zërit të përbashkët. Ne qëndrojmë shumë mirë më vete dhe jemi shumë të kujdesshëm për të ndjekur të gjitha ato gjëra që i shërbejnë aspiratave tona dhe dëshirave tona. Po kur bëhet fjalë për të krijuar atë bazën e përbashkët që ne të ngrejmë një zë dhe një jehon të përbashkët, këtu më duket se zëri i shqiptarëve çalon pak. Jo rallëherë është folur për imazhin negativ të Shqipërisë, një imazh i cili përgjithson të gjithë dhe prej të cilit dalim jo pak të dëmtuar. Por ashtu sikurse Shqipëria dhe imazhi i saj po përmirësohet dita ditës, fal dhe përmirësimit të gjendjes së përgjithshme të shqiptarëve kudo në botë dhe zhvillimeve ekonomiko-kulturore në të cilat është përfshirë vendi ynë. Si profesor i shtetit shqiptar, kam kënaqësinë të them që ajo që më gëzon më shumë se çdo gjë tjetër
lidhur me bashkësinë shqiptare në Britaninë e Madhe është se ata gjithnjë më pak duken në faqet e gazetave britanike, çka do thotë që ajo pjesë sapo ardhur në fillim e pamësuar me jetën e këtushme, me vështësitë që ka çdo emigrant në vendin e huaj, mos dije gjuhës, mos njohja ligjeve, vështësitë për të naturalizuar shpejt, i bërë të ndosha që të përfshihen edhe në veprime kriminale, të cilat vjeshin re nga një media kaq e hapur, kaq demokratike dhe kaq e vëmendshme ndaj çdo gjëje. Një shokimi, ashtu kur e kam pyet faktikisht patar prej Gjermanisë në Londër, thash çka bën atje në Gjermani, tha jam hajn. Edhe ashtu merr ta shoja të thash po çfarë thos si e ti na ke prish krejt këtë njerëzit si ju na kanë prish krejt këtë renomen imazhin e shqiptarëve kanë kriju këtë imazh që kemi imazh të keq. Edhe më tha po unë familjen në Kosovë, në më thonë, kanë qenë pa punë, s'kanë pas qka, kanë pas kushte shumë të vështira. Këtu, ajo nuk ka pas mundësi të punoj ose të edukohet. Më thonë, të e zgjedh edukimin, të e zgjedh këtë imazhin, ose ndimen për print e vetë, e ka zgjedh ndimen për print, kështu që ka fillu me umarë me aspekte ilegale dhe ma bëri këtë pytje, do e kishe bët njëtin send, kishe qenë në gjendin time? Kjo dukuri ka një tendencë dramatike rënje dhe shumë rallë ndodhë që ne të shohim tashmë në përgazeta, jo vetëm në faqet e para, po as në faqet e brendshme, dhe kjo ngëzon më shumë se gjithçka tjetër. Ka një përmirësim të imazhit të shqiptarëve dhe unë praktikisht për vetëm nuk ndjej që si shqiptar, si qytetar britanik, po si shqiptar të ndihemi diskriminuar ose të ketë ndonjë lloj fobie ose në një paragjykim ndaj me është e pamundur. Nuk e shoh, nuk e përjetoj vet. Si e shikoni të ardhmen në Shqipëri? Besoj se Shqipëria do ketë një të ardhme shumë të ndritë, një të ardhme që premton shumë. I duhet ndihma e jone e diasporës shqiptare, e cila duhet me kriju lidhje dhe matë shumëta dhe matë mira me trojet tona që me të vërtet në tardhmen e afer me të ndihemi krenar për trojet tona prej nga çdo perspektive. Sa të mundur e kanë shqiptarët të evidentojnë vlerat e tyre, komsin e tyre dhe gjithçka që ata përfaqësojnë në aspektin pozitiv? Sot kemi shqiptar që ndonë se kanë ardhur prej 10 vitesh, kanë kompanitë e tyre, kanë të punësuar ndoshta më shumë se 50 apo më shumë, jo vetëm shqiptar, por edhe të tjerë, duke përfshirë natyrisht edhe britanik. Dhe këto janë elementet që vërtet duhet më shumë media më shumë se gjithë kushtet e tipon të nësojnë, dhe këta shërbejnë si model për brezin e ri, si model për gjithë komunitetin shqiptar në Britani. Ndërsa ditët dhe vitet kalojnë larg Shqipërisë, larg të folurit për ditë gjuhën shqipe, komuniteti shqiptar këtu duket si ruan me fanatizëm traditat, zakonet dhe gjuhën shqipe. Shkuq, o shkabzi, për pritje prije Shqipërinë, për lindje shpirtin në fuqinë, djel për vlanë i nekë për qinë. Ata organizohen në çdo festë kombëtare për të gëzuar mes njëri tjetrit. Kam një lot bikon si arë, se me sheku jam shqiptar, e kur malet mi mbloj bora, për atë e kanë besja mora. Shqiptarët jenë të parë për të festuar, kështu që mund të themë se festojnë shumë bukur, festojnë në përshoqata, ambasada e ndjek pothuajse në çdo aktivitet. Si shumica e shqiptarëve që festojmë çdo fest, qoftë kjo krishtere o muslimane, festojmë Bajramin, festojmë krishtlindjet, Pashkët, dhe vërteta është tani në mars, kur ishte dita e verës, sepse në Elbasan kjo është një ditë shumë e rëndësishme, dhe po shikoja gjithë fotografitë e miqve të mi në Facebook nga një ditë e bukur që kishin jashtë në natyrë,
bisedova me mamën i thash që kanë qenë shumë kohë që nuk kam parë, nuk kam patur bollokume. Kështu që i kërkoj njerëzve të saj në Shqipëri që të më nisin bollokume këtu, të cilat i çova në zyrë. Krenar nga të qenit shqiptar duket një shprehje klishe, por mjaft kupti plot dhe e dashur teksa thuhet nga ata të cilët kanë zgjedhur të jetojnë larg saj, për mirëqenie, mundësi dhe shumë çka tjetër që ofrojnë shtete të tilla si Britania e Madhe. E megjithatë, ata i përkasin Shqipërisë, po aq sa jo i përket asaj, sepse për ta është më shumë se vendi i lindjes. Është origjinë, familje, gjak, dashuri, është atë. Shqipëria më ka dhënë nder që në momentin që kam lindur, më ka ushqyer me disa vlera të mrekullueshme, të cilat i mbaj me vete kudo që shkoj dhe mundohem në çdo pjesë të botës kur kam vendosur këmbën të përçoj ato vlera dhe ato tradita kaq të mira dhe kaq të bukura që ka që ka të qenëri shqiptar. Me Shqipërinë faktikisht më lidh zemra. më lidh gjaku. Ndjej veten shqiptar ton kohën, gjithmonë prezentohem si shqiptar, kështu që të gjitha rriturat e mia faktikisht janë ashtu rriten edhe më shumë për arsye se jam shqiptar. Ndoshta po të isha britanez, original anglez apo diçka tjetër nuk do të kishin domethënie aq të madhe sa që kanë që jam shqiptar, mirë po edhe ajo më bën të mburrem edhe më shumë, domethënë që jam shqiptar edhe që muj me qenë një farë mënyrë dhe si ambasador për popullin ton këtu në Londër. Jam shumë krenare që jam shqiptare, edhe kudo që jetoj, dhe besoj se jo vetëm Londra, kush e di kush do jetë stacioni tjetër në botë, kjo është diçka që nuk ka përndryshuar. Vendi im i qëndrimit dhe i banesës mund të ndryshojë nga një moment në tjetrin, por vendi ku rrita dhe jetova vitet e para të jetës time, ajo do mbetet gjithmonë Shqipëria. Një ndër simbolet më përfaqësuese të kombit shqiptar është dhe busti heroi ton Gjergj Kastriot Skënderbeu, i cili është i vendosur në shumë vende të botës, ashtu sikurse edhe në zonën Bayswater të Londrës, një vend ku shqiptarët e Britanisë së Madhe gjejnë të reflektuar identitet, histori, kulturë, heroizëm dhe krenari. Londra është padyshim një nga vendet më tërheqëse të botës. Konsiderohet si kryeqyteti botëror i artit dhe në rrugëtimin tonë në ishullin multikulturor, ne ndalemi për pak çaste tek një familje artistësh nga Shqipëria, në familjen Kokona. Jetojnë prej prithuajse 20 vitesh në Londër, Mariela pianiste e talentuar dhe Tomori koreograf, prindër të 9-vjeçarit Rio dhe të voglës Lilu. Si u bë mundur ardhjet juaj në Londër, prej sa vitesh jetoni në Londër? Jetojnë në Londër prej 20 vjetëve, por kam ardhur në Angli nga Spanja. Nga Shqipëria kam ikur në 1991 me ansamblin shtetëror, patëm një turne në Spanjë për një muaj, në muajin shtator të vitit 1991. Bëja një konkurs për studiuar kërcim modern, që e kam pasur ndër gjithë jetën time. Edhe vendosa që të vija këtu në vitin 1994. Kam filluar karrierën si pianiste, do më thënë dhe erdhe në Angli për shkak të kësaj, për të studiuar. Vazhdova koncerte dhe mendojësha për shumë vite se nuk jam do të në gjëndje t'jap mësim, nuk di se si t'jap mësimin. Edhe është dashur shumë mendim në Tomit, me sugjerime, duke parë se si japi njërës të tjerë mësim që unë t'arria në përfundimin që në base dhe unë mund t'jap mësim. Për mu ka qenë një sfid jetesa jashtetit për këto arsye, për mungesën e lidhjeve miqësore, shoqërore. Me gjitha të,
ka pas raste që duke qenë si një personi që nuk kam lindur në këtë vend, më është dashur që të punoj 2 herë ose 3 herë më shumë se njerëzit e tjerë. Kur erdha në fillim, mendova që ishte mirë të gjeja, desha të gjeja sa më shumë pika të përbashkëta me Anglinë, çfarë kemi ne që kemi në Shqipëri që është edhe në Angli. Sa më shumë kaloi koha, aq më shumë e kuptova që gjëja më e mirë mund duhet të gjeja cilat ishin gjërat që më bënin më ndryshe nga anglezët, sepse njerëzit nuk duan atë që e kanë ditë për ditë në shtëpi, duan diçka që është ndryshe. Në familjen tonë flasim shqip, edhe me fëmijët, edhe me njëri tjetrin. Sa herë që komunikojmë me çdo njeri, kur ka mundësi, flas shqip. Përveç rasteve të bisedave për biznesin që duhet flasësh anglisht. Fëmijëve ju flas shqip, kanë mësuar këngë shqiptare. Si ke emrin, se harrova? Lilu. Lilu? Po. O, sa emri i bukur. O, Lilu, ti di flas shqip, o, si unë. Kur flet në gjyshin në Shqipëri, qa ju thua ti atyre? E ja e mirë. Ke qenë në Shqipëri ti? Po. Si të duket? Shumë bukur. Pjesa më e mirë e vetës tonë është lidhur me dashurinë për familjen, dashuri e cila mban të lidhura fort lidhjet dhe për së largu. Të gjithë ne që jemi emigrant, mund të aqojmë veten tonë të çrrënjosur, sepse kemi shkëputur lidhjet tona me trupin fizik, po lidhjet e tjera janë shumë të forta, cilat janë emocionale, kulturore, gjuhësore, familjare, miqësore e tjera. Shqipëria ka shumë vlera, ashtu si kurse gjdo vënd tjetër ka dhe disa anë ndoshta paksa negative, të cilat herëherë na kanë krijuar një imazh negativ në botë. Megjithatë, çfarë vlerësoni ju nga adeu juaj, nga Shqipëria jonë? Unë vlerësoj faktin pikë së pari që ne jemi shumë këmbëngulës, të pak të nune lidhë këtë vlerë me Shqipërinë, nuk dorëzohemi lehtë. Kemi besim në vetë vete, kur vërtet kemi besim në vetë vete, dhe themi do të apoj këtë gjë, e bojmë edhe e qojmë deri në fundë. Në qovë se Shqiptarët, ose ne si Shqiptarën, për gjithësi se fuzë dhe vetën time aty, do të kishin më tepër respekt dhe të flisin më në mënyrë pozitive për veten e tyre, edhe të shikoni më në mënyrë pozitive, mendoj që shumë gjëra tjera do vinin më mirë në Shqipëri. Një nga gjërat që me të vërtet mund t'i bëj shqiptar krenar, jo vetëm sot, po edhe me shekullin e radhë, është që jemi një kombë shumë vital. Ne na hedh kudo në përbot, po që se ne me të vërtet kemi dëshirë, ne me të vërtet që ndrojmë për mbi ujë, dhe jo vetëm që ndrojmë për mbi ujë, po aty mund të ndërtojmë ishull, edhe mbi ishull mund të ndërtojmë edhe shpia. Kështu që vitaliteti kombit shqiptar është diçka që me të vërtet mund të na bëjë edhe krenarë. A ka simbole shqiptare këtu në shtëpinë tuaj, nëse do t'i hedhim një vështrim me kameran tonë? Mbase mund të shikoni libra, po do të shikoni libra, kemi pasur një flamur që e hoqëm sepse rioja djalionu, po unë ndjej që është flamuri im dhe duhet të jetë në dhomën time dhe nuk duaj që të jetë në dhomën poshtë që e shofin të gjithë njerëzit, u bë një çik e donte për vete, ishte pronë vet. Interesante, po më duket libri Veshje Popullore Shqiptare. Keni pasur rast të merrni përshtypje nga të huajt në lidhje me veshjet tradicionale shqiptare? Kam pasur dy ekstreme faktikisht. Një ekstrem që nuk e kanë idenë fare, edhe ekstremi tjetër që janë një pakicë pa dyshim, që njofin kostumet tona popullore shqiptare më mirë se sa shumica shqiptarve. Është diçka për të habitur. Ka njerëz, ka studius të ndryshëm për botë që i shikojnë kostume tona me një admirime dhe me një këshëri shumë të madhe. Këto kostume popullore shqiptare më vlejnë mua si burimi i frymëzimit. Nuk ka gjë më tepër të veçantë se sa tilla gjëra.
Traditën shqiptare të ndërthurur pashmangshmërisht me modernen e gjenë në kuzhinën e familjes Kokona. Mariela ka tu më shumë, po ne kuzhinë shqiptare hajmë, nuk e kemi kryesisht, e maser, e diçka tjetër. Po kuzhina britanike me thënë drejt nuk ekziston. I han kryesisht gjitha, ata nëse është gatuar në mënyrë të mirë, ajo e vogla e ha dhe qengjin. Ndryshe atë kemi si nga natyra një çik vegetariane. Atyre ju pëlqejnë lakror, kur bëjnë lakror. Tani un po gërmoj paksa në kuzhinën tuaj dhe shoh që këtu nuk mungon rakia, që e përdorin shqiptarët kudo herë. Këtë e kemi që tim nga është rakia, nuk duke se nga skrapari, po s'jam 100% e sigur. Por këtë e kemi për t'ju testuar. Amari, po, ju testojmë burrin mish vetar anglez. Dhe i themi ata që janë në gjendje duhet të pinë raki. A dhe? Në përgjithësi vetëm një glenshk e vogël mjafton. Do të faleminderit. Ata që nuk janë gjendje, pastaj i japim çaj mali. Çaj mali. Po merr një çaj në malit. Shqipërisa që ikim shok. Që vinë miq, familjar. Çaj mali. Që kur nuk pinë dot rakin, i japim çaj në mali dhe mrekullohen. Po të dy gjëra të mrekullueshme janë, sidoqoftë ti. Projektet e Tomorit dhe Marielës janë konkretizuar në hapjen e shkollës së baletit, ku fëmijët shqiptar por dhe të komësive të tjera mësojnë vale, këngë dhe shumë çka tjetër nga fusha e artit. Atë projekte që i bëjmë ne, fëmijët mësojnë vale, këtësimi, si të kryojnë dhe si të këtësejnë, lojë ndryshme këtësimi, duke fillu nga balet, tap, moderne, jazz, hip-hop, street dance, mësojnë edhe muzikë, edhe të këndojnë edhe instrumenta. Mësojnë edhe si do të bëjnë maska, se si bëjnë makiazh, mësojnë për kostumet, se si ndërtohet koncepti kostumeve, si ke idenë fillimisht, studiojnë për kafshët, ndërtohet kohë që mësojnë edhe butafori, se si të ndërtohet një objekt, se ndërtohet një kukull. Në këtë rast një vezë. Në këtë rast është një vezë. Kule, me zogën brënda. Ndërkohë, Marila, çfarë ju mëson tek kjo video që po shohim? Çfarë mëson këtu? Fillimisht këtu jemi duke dhënë emrat, po ju mësojmë muzika, nga vjen, si është tema, kryesisht të dëgjojnë muzikën, ta kuptojnë, ta konceptojnë, ta perceptojnë, pastaj në fund fare vjen interpretimi. Kudo në familjet shqiptare, ne sot këtu gjetëm mikpritjen, bujarin dhe dashamirësin me të cilën mirëpritën miqt, virtyte dhe vlera shqiptare këto, të cilat duket se nuk i ka venitur as koha, largësia dhe as ftohtësia e shoqërisë britanike. Mësojnëse, mësojnëse, të gjithë flasin për mësojnëtore e Shqipe. Aha, të gjithë flasin, aha. Ti Shqipëri me jetë ndesh. Më jetë emri Shqipëtar! Mirëdita, fëmi! Mirëdita, mësuese! Mirëdita, të gjithve! Këta janë fëmijët shqiptar të cilët mësojnë në shkollat Shqipe të hapura në Britani të Madhe. Një numër i madh shoqata shqiptare si Shpresa Program, Ardhmëria, Nën Tereza dhe shumë të tjera japin mësime të gjuhës Shqipe për fëmijët e emigrantëve shqiptar. E parë si domosdoshmëri për cilja pasurisë gjuhësore shqiptare, drejtues të shoqatave shqiptare janë angazhuar në realizimin e një qëllimi sublim, i cili vesa i bën dinjitos shqiptarët kudo në botë, të cilët dijen dhe arsimin i kanë vlerësuar parsore në të gjitha kohrat, dhe pa shqipen si gjuhë, e cila u përket, ajo do të ishte e mangët.
shqiptarët nuk janë prindër të interesuar për edukimin e fëmijëve, janë prindër të obsesuar, çka do të thotë që dëshira për të edukuar fëmijët në Londër dhe në Britaninë e Madhe nga shqiptarët është vënë re si një dëshirë rrallë e jashtëzakonshme ku prindi bën gjithçka për të edukuar fëmijën. Është kjo arsye pse ashtu si ku në vendet tjera, dhe ju besoj e dini që në Greqi, në Itali, ka në shumë shkollat të këtyre vendeve, fëmijë shqiptarë janë fëmijë që dalin më të mirë të shkollës, po ashtu edhe në Britaninë e Madhe, aty ku ka fëmijë shqiptarës, ata dallohen si fëmijë të talentuar, si fëmijë që mësojnë mirë, si fëmijë të cilët premtojnë për të bërë njërës të devotshëm të këti vendi. Unë kam një lloj kënaqësie ku shikoj që gjithnjë më shumë shqiptarët, familje shqiptarë kërkojnë të kultivojnë traditat më të mira, ato që ne na karakterizojnë si kom, qoftë edhe përpjekjet që bëhen për të ruajtur gjuhën shqipe, që është një gjë jashtëzakonshme. Shikoj, jetosh tu siç mund të jetosh edhe në çdo shtet tjetër. Ti je i prirur normalisht që të mësosh gjuhën e vendit tënd dhe në një farë mënyrë ta anashkalosh, kuptohet, jo për brezin tim, por për fëmijët tanë që ta anashkalojmë gjuhën shqipe. Ndoshta tu flasim ndër edhe fëmijëve në anglisht, por ajo që vëre me kënaqësi të jashtëzakonshme është që shqiptarët kanë një dëshirë shumë madhe për ta ruajtur gjuhën shqipe. Prindët janë më të interesuar sepse jetojmë në një vend të largët ku si gjithë shqiptarët që jetojnë diasporë, por edhe shumë komunitete të tjera që jetojnë në shtete të ndryshme dhe e kanë ruajtur gjuhën e tyre, traditën e tyre, kulturën e tyre, që mos ta asimilohet gjuhën shqipe. Shpresa program ka mundësuar mësimin e gjuhës shqipe në shkollat angleze. Kemi mundësuar mësimin e gjuhës angleze për prindrit, kemi mundësuar mësimin e valës, të historisë, që brezat e ri të kenë mundësi të mësojnë, të jenë krenar për kulturën e tyre, për vendin nga vijnë, dhe të kenë mundësi që ta ndajnë gjithçka me shokët e tyre në shkollë, me komunitetet lokale, dhe të jetë diçka për cilën ata të jenë krenar dhe të flasin me shumë krenari. Shkollat shqiptare në Britani të Madhe janë vlerësuar si të suksesshme në promovimin e ndjenjes së identitetit shqiptar nëpërmjet mësimit të gjuhës shqipe, historisë shqiptare dhe vlerave kombëtare. Kjo është një nga shkollat që ne zhvillojmë mësimin e gjuhës shqipe. Ne kemi klasën e parë, klasën e dytë dhe klasën e tretë. Kanë mundësi që të mësojnë gjuhën shqipe. Klasa e parë punon me librin abetares, klasa e dytë punon mbasi kanë mbaruar abetar me librin e leximit dhe klasa e tretë ka filluar në fazën më të avancuar që është gjuha shqipe. Besojmë që klasa e tretë, në themi e tretë numerike, por nga njohuritë e tyre ata e kanë shumë të zhvilluara dhe themi që është klasa e tretë sepse janë gati për dhënë provime të maturës, në qofë se ne do t'i quajmë. Unë kam emrin Kevin. Sa vjet që je Kevin? 7. Të pëlqen gjuha shqipe? Po. Të pëlqen Shqipëria? Po. Pëlqen ndonjëherë? Po. Çfarë të pëlqen më shumë? Takoj kushërinën aty te Tirana. Do ta përshëndesësh, si e ka emrin? Rej. Si e ka emrin? Kiana. Edhe një herë? Kiana. Kiana, sa vjet që je? 6. Të pëlqen gjuha shqipe? Po. Pse du me të mësoj shqipe dhe du me flas me nënën dhe gjyshin shqip? Gjuha jonë sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur. Sa të përkushtuar janë për të mësuar gjuhën shqipe, sa e duan gjuhën shqipe dhe prindrit sa të predispozuar janë për t'i sjellë për ta mësuar atë. Me thënë të drejtën, prindrit dhe fëmijët janë jashtë masë të predispozuar. Ata i sjellin me kënaqësi të madhe dhe kur e shikojnë rezultatin, atëherë me të vërtetë janë shumë të gëzuar. Dhe këta fëmijë e ndjejnë veten sikur janë në Shqipëri kur flasin gjuhën shqipe me shokët e tyre, me prindrit e tyre. Pale, ajo kënaqësia më e madhe e tyre është kur thonë: "Mësuese, fola me gjyshen time në telefon në gjuhën shqipe." Si e ke emrin? Meri. Sa vjeç je Meri? 9. Çfarë do recitosh? Unë të recitoj një vjersh nga flamurit. Në më ndasht kur si gjaku, mari goj po qëndis, te dy koka e Shqiponjës në flamur e Shqipëris. Duar të lumshi mari go, bukur per po të shkon, bëj i fatja ti flamur, të valvitet në balkon, në balkon dhe në të gjithë Shqiprin, do shpatëlo shumë kërnar, i ka rëndët gullë fort, thellë në gjak të kështo Shqiptar. Si ke emrin? Era.
Era, sa vjeqe? 9. Të pëlqen gjua Shqipe? Po. Ke mësuar një vjersh në gjuhën Shqipe? Po. Qëfar do në thuash? Gjyshet e mija. Pa dy gjoni, shokët e mi, kam tri gjyshe në Shqipëri, një arfurt me përqafon, në gjoks tjetër me shtërngon, dhe e trejta qeshë thot, s'kasin në mese jo në bot, sa e bukër qenë ka jeta me tri gjyshet e vërteta. Shkon jetona, tjeli hirin bitro jetona, reze kartan bifusha kan ron. Gjova sot në mbërkërin time, në përshetu i ligjerime, kur ndi kur sot u bën kalon. O, sot kafes Kosova, si me himon në zemrat tona. Si ke emrin? Aida. Sa vjeqe? Jam 13 vjeq. Aida, ndjesh krenare që e shqiptare? Shumë krenare jam. Nga cili qytet i Shqipërisë je? Prindrit i kam nga Dibra. Çfarë të pëlqen nga Shqipëria? Është vend shumë i bukur aty, ka njerëz të mirë, jemi familje të madhe. Të pëlqen të mësosh gjuhën shqipe dhe si e ke mësuar gjuhën shqipe? Po, më pëlqen shumë të mësoj gjuhën shqipe. Edhe këtu te shkolla shqipe mësojmë gjuhën, kulturën, mësojmë vallet, të gjitha këtu. Si ke emrin? Francesca. Sa vjeç je Francesca? 15. Nga? Jeni? Elbasane. E flisni shumë mirë gjuhën shqipe. Kush ua ka mësuar? Këtu në shpresa programe kemi mësuar. Kur kam ardhë, s'kam ditë as i gja. Edhe tani jam shumë mirë. Po, familja flet shqip në shtëpi? Po. Keni qenë në Shqipëri? Po. Ju pëlqen të shkoni ta vizitoni? Po, se është veni jonë, atje i kemi gjithë familjen. Unë e ku shkoj në Shqipëri, ndina shumë mirë. Më pëlqen tradita dhe kultura Shqipe, dhe më pëlqen shumë si po e ndasmat atje. Lobimi për njohjen e gjuhës shqipe si lëndë mature është bërë prezente në Parlamentin Britanik, ku të pranishëm kanë qenë deputet, biznesmen shqiptar dhe përfaqësues të komunitetit shqiptar. Nëpërmjet ndihmës së qeverisë shqiptare, është bërë i mundur dhe mbledhja e 10.000 sterlinave nga donator privat, duke çuar shumën totale në 53.000 sterlina deri më tani. We wanted our families to communicate better. We wanted our parents to be confident enough to go in mainstream schools. Mbledhja që mi pandhë është për të zhvilluar programin akademik që ky program të përdoret në të gjithë mbretërinë e bashkuar. Ne po mendojmë njëkohësisht edhe që jo vetëm kjo të regjistrimi i gjuhës të marrë një formë GCSE, po të quhet dhe një kualifikim tjetër që quhet IGCSE, që kanë të drejtë edhe fëmijët që jetojnë në shtetet e tjera të japin të njëjtin provim. Albanologu Holger Pedersen ka thënë: "Gjuha shqipe është i vetmi mjeti i ndriçimit dhe i përparimit moral. Ajo është një gjuhë e fuqishme dhe e bukur që duhet të jetë krenaria e folësve të saj dhe një mjet i shenjtë për zhvillimin kulturor dhe intelektual të kombit të vjetër shqiptar." Shqipëri më jep nder. Ky është emisioni realizuar në Londër me shqiptarët e Britanisë së Madhe, një komunitet i cili solli vlerat, virtytet e të qendrit shqiptar edhe jashtë vendit, jashtë atdeut, jashtë Shqipërisë tonë.